Përveç disa investimeve të nisura në Pogradec, do të ketë edhe një tjetër investim madhor për gjatë vitit 2018, siç është ndërtimi i aksit rrugor që quhet Rruga e Volorekës, nga kryqëzimi me rrugën e Korçës dhe deri në doganën e Tushemishtit. Një aks i cili edhe sot është funksional, por jo në gjendje cilësore dhe për këtë arsye do të kryhet një ndërhyrje rrënjësore, duke qenë se ajo është një rrugë lidhse edhe me shtetin Maqedonas. Financimi i këtij projekti do të bëhet nga Agjencia e Zhvillimit të Rajoneve, e cila do të mbështesë projektin e Bashkisë së Pogradecit. Ky investim pritet të japë një impakt të fortë në zonën ku kalon, duke rritur vlerën e banesave tokës apo edhe duke krijuar një infrastrukturë bashkohore edhe për turistët e huaj që lëvizin në këtë zonë. Është një projekt që bashkia e ka iniciuar dhe e ka aplikuar tek Fondi i Zhvillimit të Rajoneve. E kemi fituar tashmë këtë projekt dhe punimet do të fillojnë në vitin tjetër. Bëhet fjalë nga kryqëzimi ku ndan rruga e Korçës me rrugën e Volorekës dhe deri në Dogan. Shpresojmë që të kemi ndryshime, për mirë kuptohet, që do kemi një devijim aty sepse do futemi me një projekt super të madh, që është bloku që do të përfshijë ndërhyrje në gjithë pjesën që përfshin nga Driloni deri në fshatin Tushemisht, pra i gjithë do konsiderohet si një blok apo si një territor ku do investohet vetëm me synim promovimin e turizmit. Një nga investimet e radhës që është pjesë atyre prioriteteve që i takojnë buxhetit të vitit 2018, do jetë ndërhyrja në një nga lagjet e vjetra të këtij qyteti, fjala për lagjen Goricë, që me të vërtetë nuk ka njohur apo nuk ka prekur investime prej vitesh me radhë.